24 orë pas miratimit në qeveri, mazhuranca ka kërkuar në parlament shqyrtimin e përshpejtuar të projekt ligjit për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Por opozita i ka kërkuar shumicës të tërhiqet, pasi është në shkelje të rregullorës së kuvendit. Si mund mbahet më rendi kushtetus dhe paqja sociale politike, kur Edi Rama me 15 banditët e ti shkelin kushtetutën, grabisin pronën publike, dhe detyrojnë ty, përdorin ty si lolo për të shkelur dhe procedurën e parlamentit, vetëm për të ligjëruar grabitjen e teatrit kombëtar. As më gënjen dot njëri dhe as më përdor dot njëri, se s'ka mosh të gaboj të ashtë në këtë mosh të më përdorin dhe të më gënjen. Projekt vendimi ka qenë që në momenti që është miratuar e nditicë. E para, e dyta, të gjithat procedurat parlamentare, sa erë ka qenë çështja për procedurë të përshpejtuar, janë bërë momentin e votimit. Pavarësisht protestës opozitës me 74 vota pro, mazhuranca ka vendosur futjen me procedurë të përshpejtuar të këtij projekt ligji. Drafti i depozituar në kuvend përcakton detajet mbi ndërtimin e godinës së re, duke saktësuar se sipërfaqja që përbën pronën e teatrit kombëtar do të jetë po ajo edhe pas përfundimit të ndërtesës së re. Nisma ligjore e gjithashtu saktëson se komuniteti i aktorëve do të përfaqësohet në komisionin e negocimit me jo më shumë se dy përfaqësues të përzgjedhur nga vetë artistët.